Ndërkohë, të nderuar shikues, çfarë ndodh në Maqedoninë e Veriut, atje ku vendi do të shkojë në zgjedhje në datën 12 prill, në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Kryeministri Zaev dha dorëheqjen për të çuar vendin në këto zgjedhje të parakoshme pas dështimit për marrjen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Sipas ligjit, Maqedoninë e çon në zgjedhje një kryeministër teknik, por si paraqitet situata e faktorit politik atje para këtyre zgjedhjeve? Do të jetë kolegu ynë Xhelal Neziri nga Maqedonia e Veriut, i cili ka identifikuar disa defekte, siç i quan ai, të politikës shqiptare atje. Këto defekte, sipas tij, e bëjnë më të orientuar për pushtet sesa për të dhënë zgjidhje problemeve sidomos të shqiptarëve si etni shtetformuese tashmë në Maqedoninë e Veriut. E presim kolegu Nezirin në një komunikim të drejtë për drejtë nga Maqedonia e Veriut në këtë mëngjes për të na thënë pak më shumë. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Zotin Neziri, Maqedonia e Veriut, shteti ynë fqinj njësoj si ne, i ka rënduar bilancës e përket korrupsionit në sektorin publik, duke shënuar një rënje drastike me 15 vende. Njësoj si ne aspiron integrimin, por ndryshe nga ne në 12 prill shkon në zgjedhje të parakoshme, kjo pikërisht për shkak të rezultateve të munguara. A ka nisur zhurma e subjekteve politike atje? Zhurma ka nisur që nga koha kur është mësuar data e zgjedhjeve. Para një ose dy muajsh, kur ishte takimi i liderëve në Shkup, kur dhe përduan që pas dështimit të marrin datën e negociatave në tetor në mbledhjen e Këshillit Evropian, vendi, kryeministri dha dorëheqje dhe në fakt u vendosi të shkojë në zgjedhje. Që atëherë kemi një fushatë jo formale, pasi zyrtarisht fushata duhet të filloj në 20 ditë para zgjedhjeve. Mirë po, partitë politike që nga para dy muajsh kanë filluar një fushatë intenzive, duke përdorur edhe propagandë të zezë, goditje të ulta me qëllim që të fitojnë pozicione më të mira në partitë politike. Zotin Neziri, me gjitha të ajo çfarë neve na intereson dhe ka gjithmonë fokusin e vëndeve të jetuara e banuara me Shqiptar, është komuniteti Shqiptar atje që tashmë është pjesë e shtetë formimit detyrimisht. Si gjënden ata dhe çfarë ndodhën në bilancin dhe raportet me partit politike Shqiptare? Kemi coptimin e spektrit politik Shqiptar në shumë parti, dhe kjo situatë në faktë si edhe dopsimin e pozicionit faktorit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Kjo nga shkaku se sistemi zgjedhor, modeli zgjedhor i Republikës Maqedonisë Veriut është i tillë, pra i ndarë në 6 mësi zgjedhore dhe ku përdoret edhe formule e dontit që favorizon partit më të mëdhaja, ose koalicionet, gjë që pamundëson partit shqiptare që të reflektojnë përqindjen e tyre reale në institucionin ligjvënës pa në parlament. Andaj, mungesa e një kapaciteti koalicionues midis partive politike shqiptare dhe tendenca për copëzimin edhe të mëtejshmë të skenës politike në parti të reja dhe revizje të reja, mendoj se nuk do të sjellë dobi shqiptarëve etnik këtu, në kuptimin e realizimit të drejtave të kolektive, por do të zvoglojë në një farë forme edhe përfaqësimin e shqiptarëve në parlament dhe në këtë formë edhe rolin e tyre si faktor në skenën politike të Maqedonisë. Zotin Neziri, duke e parë të tillë situatën, faktori politik shqiptar dhe jo vetëm edhe opinioni publik, a nuk besoni se do të kenë një konsolidim për përfaqësimin e interesave të tyre deri në zgjedhjet e parakoshme, ndoshta për ta ndryshuar këtë rezultat që ju parashikoni nga 12 prilli? Po në fakt ka lëvizje dhe ka tendenca që bloku politik opozitar të formojë një lloj koalicioni. Po informacionet që dje i mora flasin se një koalicion i tillë ku do të bënin pjesë tre parti të reja, pra Alianca për Shqiptar, e udhëheqet nga Zjerin Sela, Besa e Bilal Kasami dhe Alternativa e Aprim Dashi, nuk do të mund të arrinë një marrëveshje për të bërë një koalicion si që quajnë ata tri palësh. Kështu që
varianti tjetër që mbetet është në koalicion midis Aleancës për Shqiptarët në opozitë dhe Alternativës së Afrim Gashit, të cila tani më për një kohë gjatë, është edhe pjesë e qeverisë. Gjë që nxit edhe dilema nëse ky koalicion do të ishte një koalicion i Bashkimit të Shqiptarë apo një koalicion tjetër jo parimor në qytetë. Si që tjetë nëse spektri politik shqiptar grumbullohet dhe organizohet në dy tabore kryesore, mendoj se ajo dhe tishte edhe shëndosh për vetë demokraci brenda etnosi shqiptar në Maqedoninë e Veriut, por edhe dhe tishte edhe një vlerë shtuar për vetë organizimin politik të Maqedoninë e Veriut. Po ashtu, si që tamë edhe më herët, kjo dhe të mundëson dhe që numri deputetës shqiptar në parlamentin e Maqedonisë ishte më i madh dhe në të formë edhe roli dhe faktorizimi i tyre të jetë më i dukshëm në skenën politike. Megjithatë, nëse në fund arrihet kjo alternativë, një koalicion mes Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës, pse keni dyshime për kredibilitetin e kësaj strukture? Dyshimet e mia, por edhe një pjesë të opinionit janë nga shkaku se Aleanca për Shqiptarët është një parti opozitare e cila gjatë tërë kohës ka kritikuar politikën e qeverisë. Në anën tjetër kemi Alternativën e Afrim Gashit e cila hyri në qeveri në momentin që Aleanca për Shqiptarët praktisi qeveri. Pra kemi partitë që jetë kanë qenë dhe i më tani në dy taboret ndryshme. Pra Alternativa kanë qenë në koalicionin qeverisës, Aleanca për Shqiptarët ka qenë në opozitë. Dilema lindë se qëfar politikës do të promovojnë dhe qëfar politikës do të mbrojnë në zjetë e paraposhme ose në fushatën e zjetëve. Pra do tjenë ata që kritikojnë politikat e të tashme të qeverisë, ku ka marrë pjesë dhe alternativa, apo do të përkrahin këto politika ku ka qenë pjesë alternativa me ku nuk ka qenë pjesë aleancat. Pra është një situatë delikate dhe një koalicion i tillë unë dyshoj se do të mund të prodhoj efektin apo euforinë e mobilizimit më të madh të votuesit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Më e natyrshme ishte që një koalicion të zëmë midis dy partive opozitare shqiptare në Maqedoninë, siç janë Aleanca për Shqiptarët dhe Besa e Bilal Kasami, por kjo nuk ndodhi për arsye tani më të njohura dhe i diku për opinionin. Kështu që koalicioni midis Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës më bëndë si një koalicion që do të ngjallë debate në Maqedoninë e Veriut, por me gjithë ato është një hap i mirë për të bërë trupin votues shqiptar më kompakt në praktikë zgjedhjeve. Le të presim deri për nisjen e fushatës edhe aktivizimit të palëve politike edhe atyre shqiptare, deri atëherë na mbetet të urojmë më të mirën për përfaqësimin e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Unë ju falenderoj për zërin që sollët prej andaj. Faleminderit ju.